Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi Elmira këtu në studio dhe për të gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur, siç tashmë theksuat edhe ju ne gjendemi pranë sallës 1 tetori, këtu ku edhe sot do të jenë të hapura dyert e panairit të 23 në fakt, të panairit ExpoCos, i cili tashmë ka në synim të promovoj punën e disa sektorëve të ndryshme dhe shumë të ndjeshme në vendin tonë. Janë këto sektorët e ndërtimit, energjisë, mekanerisë, mbrojtjes dhe sigurisë, këto fusha të cilat tashmë kanë ekspozuar bizneset e tyre dhe janë të ekspozuar për gjithë shikuesit që vetë se dhe dje dhe sot do të mund të jenë pikërisht në sallën 1 tetori duke parë dhe duke u informuar edhe më gjerë mbi punën e këtyre sektorëve. Unë kam kënaqësinë që bashkë me Bekim Gjafa të bisedojmë sa i përket këtij panairi dhe të tjerave detaje sa i përket edhe hapjes që ishte dje dhe patjetër edhe sot dhe të gjithë qytetarëve që po vinë dhe po vizitojnë punën e juaj. Fillimisht mirëmëngjesi dhe kënaqësi që jemi bashkë. Faleminderit, mirëmëngjesi që keni ardhur për ta transmetuar të rrisit e këtij panairi që është hapur dje. Mirë po, si ka shkuar puna para prakesh dhe sa ka pasur interesim nga bizneset dhe nga këto fusha që vetë se i cekë më herët që t'jenë pjesë e panajirit? Ne në këtë panajirë që është edicioni 23 në radhë, kemi të ekspozura 135 biznesin në formë direkte dhe indirekte, të cilat i përkasin industrive të ndërtimit, energjisë, minjerave, makinerisë dhe pajisje për sigurinë e punë. Të gjitha këto sektore janë të mbuluara në këtë panajirë, sepse kanë një lidhshmëri njëra me tjetërën, dhe janë kompanit që vijnë kryesisht nga vendi jonë, janë kompanit prodhuese mbi 70%, por janë edhe disa kompani që vijnë nga vende tjera, nga Slovenia, Kroacia, pjesa Maqedonisë, Greqisë, Shqipërisë, e kështu me radhë. Mirë po është një numër, them, i kënaqshëm në raport me gjendjen ekonomike në treg, sepse kjo është edhe pasqyra reale e këtyre sektorëve, se si a janë të zhvilluar në treg. Një hapësirë e tillë që i është ofruar këtyre bizneseve të cilat vetë janë një numër të madh, apo besoj që ka pasur edhe qytetarë të cilët kanë qenë të interesuar që të vinë dhe të informohen për punën dhe me detaje për bizneset. Sa vreni ndryshim do shta nga viti në vetë qytetarëve të cilët janë të interesuar për të parë dhe për të informuar mbi panajirin? Ky është një panajir që kryesisht vizitohet nga profesionistët, nga bizneset, janë 80% të strukturës së vizitorëve janë kompani. Dhe dita e parë dje ka qenë me një numër të kënaqshëm të vizitorëve, ne kemi regjistruar diku rreth 3000 veta. Besojmë që sot numri do të jetë edhe më i lartë, kështu që do e përmbyllim me një sukses të jashtëzakonshëm këtë vetë. Duke e përmbyllur është siç po thoni edhe ju, me shumë sukses edhe këtë vetë të panairit, këtë edicion, realisht do të vazhdoni punën për të pasur patjetër këto biznesa apo dhe të tjera që do të jenë pjesë e panairit edhe vitin e ardhshëm, që vetë se të kenë mundësinë që të jenë pjesë e këtij panairi dhe ndoshta organizimeve të tjera në kuadër të juaj. Panairi ExpoCos është edicioni 23, është i përvetshëm, ndodh një herë në vit, para 23 vite ka fillu, do të vazhdoj edhe në të ardhmen, por ne kemi edhe panajire tjera, është panajire AgroCos që është në tetor, është në fushën agrobiznesit u shqim pije, pastaj kemi pasër para këti panajire në edukimit, turizmet, edhe vazhdoj me pasër dhe panajire në investime në Frankfurt në shtator. Që kjo është puna jo në gjatë tër vitit, punohet një vit për të shfaqur 2-3 dit rezultat. Mirë po, në këtë beso janë mirënjohës bizneset dhe gjithë qytetarët që vetë se kanë shumë të letë edhe informimin dhe punën për të parë se që ka bëjnë bizneset dhe realisht edhe për të shfaqur bizneset. Kështu që, zëtëri, falinderit edhe njëherë shumë për gjitha këto informacione sa i përket panajirit, dhe është në atësi që bashkë me ju edhe të ju themi shikuesve me që sot është dita edhe fundit e panajirit dhe pa tjetër tjenë son të këtu prezent të sala një tetori dhe të vinë të shojnë dhe të informohen me gjithë punën që keni bërë. Pa tjetër dhe unë ju bëj ftesë, sepse vërtet hyrja është falas, nuk duhet të paguajnë për të hyrë të parë panajirën, edhe mund të bëjnë takime shumë të vlefshme në panajirë, sepse janë vërtet bizneset mira, ata që janë që operojnë në sektor të ndryshëm, por edhe qytetarët që ka nevojë për të bërë blerje, për shtëpit, për renovime, për ndrim të dyrëve dritare, për të instaluar panele solare, për të bërë izolime kështu me radhë, mund të vinë panajirë sepse do gjejnë produkte të mira, do të mund të krahasojnë lehtë sepse ka shumë ofertues edhe do të mund të marrin çmime të mira. Zotëri Bekim, faleminderit edhe një herë shumë për të gjitha këto informacione dhe për kohën tuaj. Kënaqësi, faleminderit juve. Nga kjo bisedë së bashku me Bekim Gjafën, i cili vetë se na tregoi të gjitha informacionet sa i përket këtij panajiri, ne edhe një herë ju ftojmë që vetë se sot gjatë ditës të jeni pikërisht tek salla 1 tetori për të parë punën e bizneseve dhe patjetër për të informuar edhe për këtë edicion të panajirit, për të ndjekur vitet e ardhshme edhe panajiret e tjera.
Faleminderit shumë, Sofia, për këtë lidhje direkte, e tani para se me boni.